Për gjitha kanë më përgjigj para ligjit, edhe unë që se kum shkel ligjin jam i gatshëm më përgjigj. Sa i përket rezultateve, ju i keni bo rezultatet e exit pollës, pollove, unë jam me çdo respekt për punën e tyne, për mundin, po e dini që edhe në zgjedhje tjera shumë herë, kom thonë që nuk ju besoj aty në rezultate, sepse rezultati për neve është veç kur del nga kutia e votimit. Na e dojmë se gjithë vëzhgues të komisioner jenë përqendruar në votim, në numërim, sepse na dëshirojmë që çdo qytetar kujt ja ka besu 4 vjet e ardhshme me qeverisë, le t'i del vota dhe kush fiton, unë ja shtri dorën. Jam i bindun që ne e marrim në herën e parë, nuk kam e pas nevojë për herë të dytë. Po si qëndrojnë rezultatet që kanë treguar nga iniciativa juaj? Keni informacione nga kutitë e votimit? Marr, jemi bindshëm të udhëheq karshi gjithë kandidatëve tjerë, për themi 6 kandidatë tjerë, na vetë jemi të pri në çdo vend votim. Mund ta kemi votim që e jena mbrapa tyne, por në shumicën jemi përpara dhe presim rezultat pozitiv. Me balotazh apo pa balotazh, zotëri? Na jem të folë për pa balotazh, nuk jem të folë për balotazh, nuk pres balotazh, rezultatin e pranoj çfarë të qoftë ai. Cila është përqindja që e kërkoni? Na presim për mu më intereson me i pas 50% edhe një fletë votim ma shumë. Kjo për mu është me qeverisë, me qytetar kampion edhe për 4 vjetë. Në rast balotazh, jeni të gatshëm për koalicion pas zgjedhor me partitë. E kom thonë me 10 herë edhe para 4 vjetë, edhe para 8 vjetë. Nuk hi në koalicion me askan përveç me qytetarin. A keni ndonjë mesazh ndoshta për Partinë Demokratike të Kosovës? Keni pas një fushatë që përmendët këto gjatë Sonte jemi të gjithë të relaksume e presim rezultatin. Për Partinë Demokratike, Partinë tënë, sepse kum thonë unë jam Partia Demokratike, jam ma shumë ma Parti Demokratike se këtë bashkë ata, sot e kanë dëshmu se so janë ata, unë do t'jepi, do t'flas mas rezultatit dhe mas zgjedhjes. Nuk flas për mora, sepse nuk kam nevojë me bo komente, ata e kanë bo veprimet e veta, ne tonat, po ecim përpara, presim rezultatin, e presim rezultatin shumë gjithë, dhe unë e kërkas edhe një herë, çfarë do rezultati që vjen, na e pranojmë. E presim rezultatin që në të parën me kalu.